Shkues ndëruar, përshëndetje, jeni me magazinin informative Lajmet e Fundit. Në vazhdim do të ndjekim bashkë për mbledhjen e materialeve nga zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Qeveria e Kosovës shqyrtoi disa propozime dhe mori disa vendime, mes të cilave edhe ndalimin e përdorimit të rrjetit social TikTok në institucionet publike. Ky rrjet është në pronësi kineze. Kryeministri Albin Kurti ndër të tjera foli edhe një herë për takimin e fundit në Bruksel në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Pasi nuk ka mirëbesim nga Serbia derisa kërkoi që marrëveshja bazë të nënshkruhet nga presidenti serb e pastaj të zbatohet. Kryeministri Albin Kurti është deklaruar sërish në lidhje me takimin e 26 qershorit në kuadër të dialogut me Serbinë në Bruksel. I pari ekzekutivit kosovar tha se nuk ka mirëbesim në këtë proces nga ana Serbisë, derisa potencoi se presidenti serb Vučić duhet ta nënshkruaj marrëveshjen bazë në mënyrë që pastaj ta zbatoj atë. Presidenti i Serbisë nuk ishte i gatshëm të respektoj asnjërën, pra asë nënshkruaj marrëveshjen, as të tërheq letrën për refuzimin e saj, por as të dorëzoj kryekriminalin Radojčić. Ne jemi për dialog për normalizim dhe duam normalizim të marrëdhënieve për fëqinjësi të mirë. Kryeministri foli edhe në lidhje me luftën kundër krimit e korrupsionit. Një vjet e 4 muaj janë dashur gjykatës kushtetuese ta sjell vendimin për biron. Ende të papublikuar e të paqartë. Uroj që nuk do t'i duhen edhe 4 muaj tjerë që ta publikoj aktgjykimin. Ndërkohë, kërkoj nga Ministria e Drejtësisë që më njëherë të filloj me ndryshime dhe të procedoj me urgjensë në qeveri. Këto komente Kurti i bëri në mbledhjen e qeverisë Kosovës ku miratua një sërvendimesh, mes të cilave edhe ajo për ndalimin e funksionimit të rrjetit social TikTok në institucionet publike. Pra nuk jemi vetëm ne që përndo të marrim këtë hap. Shtetet aleate kanë ndërmarrë tashmë më herët këtë çështje dhe ka të bëjë me parandalimin. Pra, jemi duke u kujdesur që të kemi masa parandaluese dhe mos të vim në një situatë ku mund të ketë sulme apo diçka dhe të merrem me pasojat. Gjatë mbledhjes së qeverisë u miratua dhe drafti strategjisë kundër drogave, drafti për zbatimin e programit të borxhit shtetëror e ai i punësimit për vitet 2024-2028, si dhe pika të tjera. Jo vetëm në shkrim të marrëveshjes së arritur, por Serbia ka ndaluar edhe mbajtjen e një festivali që në qendër ka bashkëpunimin dhe paqen. Festivali i përvitshëm Mirdita Dobardan, që duhet të mbajë edhe në Beograd, u ndalua me urdhër të Ivica Dačić, tash ministër i punëve të brendshme. Në lidhje me këtë vendim, kryeministri Albin Kurti deklaroi se ky shtet, pasi refuzoi sërish në shkrimin e marrëveshjes themelore të lehtësuar nga Bashkimi Evropian e të miratuar nga SBA-ja, mbylli një nismë tjetër të sponsorizuar nga BE-ja, siç ishte ky festival. Ai tha se në vend të artistëve fjala ju dha grupeve të huliganëve. Reagoi edhe Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës, sipas së cilës kjo dëshmon qartë se si regjimi autoritar i presidentit serb Vučić është vazhdimsi besnike e politikave, mundësisë dhe mendësisë dhe veprimeve kriminale të regjimit të Miloševićit. E njën nga organizatorët e këtij festivali, Marko Milosavljević, nga nisma për të drejtat e njeriut, në një intervistë për emisionin Info Plus në RTK, deklaroi se ndalimi mbajtjes së këtij festivali është bërë me vendim shtetëror. Ai tha se Serbia me këtë veprim tregon se nuk është interesuar për integrime evropiane. Ai kërkon edhe reagimin e bashkësisë ndërkombëtare dhe vetë qytetarëve. Mendoj se me ndalimin e festivalit në një mënyrë prioritetet e qeverisë të cilat janë deklaruese, por jo edhe në mënyrë esenciale janë paraqitur si që është antarësimin e bashkimin evropian nga Serbia, me këtë test, gjithsesi me këtë ndales, kjo nuk është prioritet e kësaj qeverie dhe lidhur me këtë duhet të jenë të vetë dëshëm mbi të gjitha përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare që do duhet të dënonin veprimet të këtilla e njëkohësisht edhe qytetarët gjithsesi të gjitha forcat politike të cilat janë të drejtuar jo vetëm Serbia, por i gjithë rajoni të kthehen në drejtim të demokracisë. Kjo është e pamundur pa paqë dhe kjo është e pamundur pa festivale si ky që ofroi një lloj hapësire të lirisë. Bashkimi Evropian shprehu keqardhjen për shkak të ndalimit nga Serbia të festivalit Mirdita Dobardan që duhet të mbajë në Beograd. Në deklaratë me shkrim zëdhënësi BE-s Peter Stano tha se festivali është iniciativë lavdërueshme shoqërisë civile që kontribuon në ndërtimin e urave ndërmjet njerëzve në Kosovë dhe Serbi.
përmes aktiviteteve kulturore. Stano tha se BE-ja është e shqetësuar për politizimin e një nisme kulturore të organizuar nga shoqëria civile që dëshirojnë të promovojnë shkëmbimet ndërkulturore dhe të qytetarëve. Zëdhënësi BE-s kanë nënvizuar se është detyrë autoriteteve shtetërore kompetente të sigurojnë që organizatorët të jenë në gjendje të veprojnë në një mjedis të sigurt dhe të gjithë qytetarët që dëshirojnë të shijojnë festivalin duhet të jenë në gjendje ta bëjnë këtë në përputhje me të drejtat e tyre për lirinë e shprehjes dhe tubimin patësor. Stano tha se si vend kandidat BE-ja pret që Serbia të mbajë këto standarde. Ndërkohë në afërsi të Prishtinës, sërbët në fakt mbajtën sot një manifestim, pak prej tyre nga Kosova, por edhe më pak nga rajoni. U mblodhën në Gazimestan dhe shënuan Vidovdanin, me të cilën shënojnë betejën e humbur të Kosovës në vitin 1389. Policia Kosovës sigurojnë barvajtje në aspektin e sigurisë, kurse pjesëmarrësit pas dy këngëve patriotike, sipas policisë, u shpërndan të qetë. Për një shtetas të Kosovës të nacionalitetit sërb, sot drejtësia tha fjalën e saj. Gjykata themelore në Prishtinë shqiptoi dënimet ndaj 6 akuzuarve për përfshirje në vrasjen e politikanit lokal sërb nga veriu i Mitrovicës, Oliver Ivanović. 4 nga ata u dënuan me burg e me gjob, kurse 2 u liruan. Asnjëri nga të akuzuarit nuk ishte i pranishëm në seancë. Me mbi 20 vjet burgu u dënuan në tërsi 4 të akuzuarit në rastin e vrasjes së ish politikanit serb nga Mitrovica, Oliver Ivanović. Asnjëri nga të akuzuarit nuk ishte prezent në sallën e gjyqit në momentin e shpalljes së akt gjykimit. Sidoqoftë, Nedeljkios Pasojević u dënua me 4 vjet e 6 muaj burgim dhe për anëmbajtje me gjob 4.500 euro. Marku Roshić u dënua me 10 vjet burgim e 10.000 euro gjob. Dragisha Markoveç dhe Zharko Jovanović u dënuan me nga 4 vjet dhe gjob 1.500 euro. Nga akuzat u liruan Silvana Arsović dhe Rade Basar. Nga fat ligjor ka të drejtë të parashtrojnë në ankesë, dhe të brenda afatit ligjor, përmes gjykatës themelore të Departamentit Special në Prishtinë. Avokati i Dragisha Markovićit tha se vendimin do të kundërshtojnë në gjykatën e apelit. Dënimet janë të ashpra, por trupi gjykues ka vendosur rukësisoj. Kjo është vetëm pjesë e pare këti procesi. Pjesë e dytë është në gjygjen apelit, ku jam i bindur se Dragisha do të lirohet. Nga akuzat u liruan Silvana Arsović dhe Rade Basara. Vendimi gjykatës ka qenë krejtësisht në përputhje me ligjin, ajo që më duket pak sa shumë e çuditshme, kur ish policët e Kosovës që kanë punuar në veri, të gjithë këta që janë shpallur fajtor, janë dënuar për vepra penale jashtëzakonisht të rënda, posaçërisht sa i përket armbajtjeve pa leje dhe për Kalashnikov, për granata hedhës, për çështje të tjera, gjykata i ka shpallur fajtor dhe i ka dënuar me gjob. Për këtë rast në arrati janë Zhelko Bojić, Zvonko Veselinović, Milan Radojčić dhe dy të pandehur të tjerë të panjohur. Ivanović u vra më 16 janar 2018 në Mitrovicën e Veriut, pranë zyrës e iniciativës së tij qytetare, Liri, Demokraci, Drejtësi. Ai e kritikoi mbështetjen e listës serbe nga Beogradi dhe paraqitjen e saj si vetmi alternativë e serbëve të Kosovës. Në kohën kur u vra, ai ishte në proces rigjykimi për krime lufte lidhur me dëbimin e shqiptarve nga veriu i Kosovës. Presidentja Vjosa Osmani përmes një postimi në Facebook ka thënë se i ka pasur dy ditë mbushura me diskutime përbajtësore në Itali në Global Women's Leaders Summit. Ajo ka takuar ish sekretaren e shtetit të SBA-s Hillary Clinton e ambasadoren Melanie Verver, si dhe gratë të tjera nga Barbota. Bashkë me ish sekretaren e shtetit Hillary Clinton, ambasadoren Verver, si dhe gratë të tjera të jashtëzakonshme nga Barbota, të cilat janë shembulli më i miri i leadershipit transformues, ishin të mbushura me diskutime përmbajtësore në Itali, ka thënë Osmani. Osmani tha se Republika e Kosovës do të qëndrojë gjithnjë në krah të aleatëve të saj për të siguruar një të ardhme më të qëndrueshme, më të sigurt për të gjithë.
Lidhja Demokratike e Kosovës dërzoi kërkesë zyrtare për vendosjen e shtatorës së Leutrim Ahmetit, 7-vjeçarit të vrarë nga forcat serbe në vitin 98 në oborrin e kuvendit të Kosovës. Kërkesën e dërzoi deputeti i LDK-s Driton Selimana, i cili tha se ka marrë dhe pëlqimin e familjes Ahmeti. Shtatori i Leutrimit, të punuar nga skulptori Sabri Behramaj dhe vendosur në qendër të Skënderajt, është bërë simboli së vërtetës historike të popullit të Kosovës. Leutrimi nuk jeton më, por liria që erdhi falë rënjes së tij u shërben brezave të ardhshëm që jetojnë të lirë të arsimohen pavarësisht përkatësisë etnike. Prandaj sot në Gjakov u bë hapja qendrës mësimore cilë do të shërbej fëmijëve të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. I pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti, i cili tha se nxënësit do të kenë mbështetjen e shtetit për secilën fazë të arsimit e edukimit. Lagjen Ali Ibra në Gjakov u hap qendra mësimore e cila do të shërbej për fëmijët e komuniteteve, rom, ashkali dhe egjiptian. I pranishëm ishte edhe kryeministri Albin Kurti. Investimi për renovimin dhe funksionalizimin e plot të kësaj qendre nga Ministria Administrimit për Shtetit Lokal dhe Ministria Arsimit është një nga dëshmitë e angazhimit tonë për mbështetjen e komuniteteve në arsim dhe në edukim. Dimes për realizimin e kësaj qendre ka dhënë edhe Komuna e Gjakovës. Në bas memorandumit, Komuna Gjakovës do t'i kryjë obligimet e veta, gjitha që dalin prej memorandumit. Ndryshimet në këtë lagje u evidentuan edhe nga Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqi. Jem shumë i lumtur që Ali Ibra ka shumë vëmendje sot. Situata sot ndryshon jo vetëm në prezencën tonë këtu, mirë po edhe me investimet kapitale në këtë hapësirë. Prindërit dhe komuniteti në përgjithësi presin që kjo qendër të ndihmojë në ngritjen e nivelit arsimor dhe të krijojë mundësi të reja për fëmijët. Inshallah mojnë përptimin, që shplasin ka për mu, që shu dokë sot, mjësej që ka më konë që ashtu. Po mendoj se shumë është mirë, balë që miren me aktivitete, që miren me edukim, jemi shumë të knashen me këtë shkollën, i falemderojmë shumë. Qendra mësimore do të jetë nën menaxhimin e organizatës Concordia. Hapja e saj u mundësua me investimin e Ministrisë së Arsimit dhe asaj të Administrimit të Pushtetit Lokal. Për këtë kategori të shoqërisë u nënshkrua sot edhe një marrëveshje. Ministria e Shëndetësisë dhe ajo Arsimit përfituan afër 40 milion euro nga marrëveshja projekteve Qasja Gjithëpërfshirëse e Kosovës për forcimin e sistemit të shëndetësisë dhe edukimi dhe kujdesi në fëmirin në hershme për kapitalin njerëzor të Kosovës. Ministria e Shëndetësisë dhe Arsimit përfituan rreth 40 milion euro për projekte që përmirësojnë sistemin shëndetësor dhe arsimor. Listës së nismave e projekteve që po i zbatojmë aktualisht e që përtheks kanë shtetin për qytetarët tonë, sot po i shtohen edhe dy projekte me tri marrëveshje të reja, të cilat kanë për synim përmirësimin e ofrimit të shërbimeve thelbësore, shëndetësore, publike dhe atyre të edukimit të hershëm. Sot, si rezultat i bashkëpunimit në mërmjet Bankës Botërore dhe Ministrisë së Shëndetësisë, qytetarët e Kosovës dhe profesionistët shëndetësorë përfitojnë nga shumë projekte të një rëndësie të veçantë. Marrëveshjet që po nënshkruhen sot janë një dëshmie për kushtimin tonë përbashkë, për të investuar në një tharë në më të sigurt dhe të realizojmë objektivat tona. Në shkrimi së të demonstran një përkushtim për me ndihmu dhe të Kosovës. Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve kanë nënshkruar tri marrëveshje për projektet Qasja Gjithëpërfshirëse e Kosovës për forcimin e sistemit të shëndetësisë, si dhe edukimi dhe kujdesi në fëmirin e hershme për kapitalin njerëzor të Kosovës. Është aprovuar programi shpenzimeve të RTK-s për periudhën korrik dhjetor të këtij viti në shumën prej 4.480.000 eurosh. Para aprovimit, deputetet pjesëmarrës në Komisionin për Buxhet kanë trajtuar çështjen e borxheve të transmetuesit publik, duke thënë se duhet të bëhet urgjentisht shlyerja e tyre. Debati ka zgjatur rreth 4 orë. Ndjekim në vazhdim pjesë nga kjo mbledhje. Për buxhet, RTK-s ja aprovoi pjesën e dytë të buxhetit për vitin 2024. Sa i përket projekcionit buxhetor për periudhën prill-dhjetor, zyrtari i lartë i RTK-s, Gazmend Rexhepi, shpalosi planifikimin për 6 mujorshin e dytë të vitit 2024. Televizioni i Kosovës ka paraqitur buxhet planifikimin buxhetor për 6 mujorshin e dytë, duke u bazuar në buxhetin e RTK-s për vitin 2024. Struktura e hyra është e paraqitur
4.480.000 hyra nga qeveria e Kosovës, ndërsa pjesa tjetër është hyra detanake. Në vlerë të përqindjes, 82% është hyra janë nga qeveria e Kosovës, ndërsa 18% janë hyra nga burimet detanake. Pjesë përbërëse e hyra nga marketingu 425.000 euro, hyra nga marketingu me kompenzim janë 150.000 euro, hyra tjera janë 150.000 euro, si dhe hyra nga Ministria e Kulturës dhe Rinis për organizimin e festivalit në derë për 250.000 euro. Në kuadrë të këti bugjeti, zyrtari Gazmen Drejepi theksoj se sa i përket blerje së veturave për nevojat e radiotelevizionit të Kosovës, janë parapar 500.000 euro si form e një lizingu financiar, kurse deputeti Palekaj kërkoj raport për të hyrat financiare të RTK-s. Oshtë njaftë shqesuse pasyra financiare, shpenzushmeria e tyre, sepse ka njaft çështje që duhet të diskutohen dhe në bazë të gjeturave, me që unë nuk jam pona ditë kur keni raportuar, mendoj që duhet ju shqetësoj edhe juve, edhe neve si financu si kuvend. Në ndërko, sa i përket çështje së konfliktit të interesit, pyetje kjo e shtruar nga antar të komisionit drejtuar kryetarit të bordit Besnik Boletini, a i tha. Çështje që është ngrit nga drejtori i përgjithshëm, edhe na si bord kemi miratim i auditit, e kemi marrë raportin edhe jemi duke shqyrtuar. Përderisa kryetari i Komisionit për Buxhet Armen Muja tha se në raportin që i është dërguar Kuvendit të Kosovës ka një mospërputhje për shpenzimet në paga të RTK-s. Ne kemi pranuar pasqyra financiare, jo raporti vjetor financiar. Ne në baza vjetore e kemi marrë këtë raport vjetor financiar nga RTK-ja. Bashkë me pasqyrën financiare. Se përket punëtorëve, nëse kërkoni dhëna zyrtare për numrin e punëtorëve të rregull, asnjëherë të kanë ndrivit të fundit si ka pas 980 punëtorë sa ishte atë. Ajo që ka ndodhur është kjo. Vitin e kaluar në festival ne kemi pas të angazhuar diku 134 veta, cilët kanë pas kontratë me RTK-n, instrumentista, këngëtar, të ftuar gjithçka. Dhe në momentin që RTK-ja bën një pagesë për ta, ajo regjistrohet edhe në ATK. Por nuk do të thotë që ata janë punëtorë të RTK-s. Numri i punëtorëve nuk ka si manipulohet, është fakt. Amexhekaj gjithashtu theksoi se RTK ka kursime në paga të paktën 1.6 milion euro. Para aprovimit, deputetet pjesëmarrës në Komisionin për Buxhet kanë trajtuar çështjen e borxheve të transmetuesit publik, duke thënë se duhet të bëhet urgjentisht shlyerja e borxheve. Në Akademinë e Mbrojtjes së Kroacisë Franjo Tuđman në Zagreb me ceremoni shtetërore diplomuan pjesëtarët të FSK-s. I pranishëm ishte edhe presidenti i Kroacisë Zoran Milanović. Të diplomuarit janë major Kreshnik Nimoni, kapiteni Besim Dërvović nga Kolegji i Komandës dhe Shtabit të Përgjithshëm dhe rështeri i parë Fahri Paloja nga Shkolla e Lartë nën oficerëve. Diplomimi i kuadrove të FSK-s bëhet në kuadër të bashkëpunimit bilateral mes të dyja shteteve dhe ushtrive. Reagime të shumta ka gjallur debati par presidencial në SBA, ku Joe Biden kishte pengesën në komunikim, dërsa Trump u është shmangur pyetjeve kryesore. Aleatët e presidentit Joe Biden u përpoqen të premten të kontrollojnë pasojat e performancës së lëkundër në debatin e parë presidencial të 2024-s, ku Biden u përpoq të frenonte një breshëri sulmesh dhe pretendimesh të rreme nga rivali i tij republikan Donald Trump. Ish-presidenti Trump e sulmoi në mënyrë të përsëritur Bidenin rreth ekonomisë dhe politikës së jashtme, ndërsa Biden synonte dënimin penal të rivalit të tij dhe përpjekjet e supozuara për të përmbysur zgjedhjet e vitit 2020. Në një moment Biden e quajti Trumpin dështak dhe humbës, duke shtuar se ai kishte moralin e një mace të rrugës. Trump u kundërpërgjigj dhe tha në një moment: "Unë me të vërtetë nuk e di se çfarë tha ai në fund të kësaj fjalie dhe nuk mendoj se ai e bëri atë." Trump përsëriti gjithashtu gënjeshtrat që nga aborti, taksat dhe deficiti dhe në fillim shmangu përgjigjen nëse do të pranonte rezultatin e zgjedhjeve të 2024-s. Kampi i Bidenit kishte shpresuar se një debat i fortë do të shuante shqetësimet mes votuesve, se presidenti 81-vjeçar është shumë i vjetër për të shërbyer në një mandat 4-vjeçar.
Në vend të kësaj, Biden tingëlloi i ngjirur dhe kishte pengesa në fjalet e tjerë pashere, veçanarisht në frazat e hershme të debatit. Një donator i Biden, i cili kërkoi anonimitetin për të folur lirisht për presidentin, e ka quajtur performancën e tij skualifikuese dhe parashikoi që disa demokrat do të rishikonin thirrjet që Biden të tërhiqej në favor të një kandidati tjetër përpara konventës kombëtare të partisë në gusht, njofton agjencia e lajmeve Reuters. Demokratët në panik shkëmbyen mesazhe duke pyetur nëse Biden do të konsideronte dorëheqjen. Një strateg i kampit demokrat ka thënë se do të ishte e paprecedentshme që një president aktual të tërhiqej në fund të ciklit zgjedhor, por se priten thirrje që Biden ta bëj pikrisht këtë. Zëvendëspresidentja Kamala Harris pranoi se Biden kishte një fillim të ngadaltë, por argumentoi se rekordi i tij i gjatë, gati 4 vjeçar si president, peshon më shumë se një ngjarje 90 minutëshe. Trump, 78 vjeç, është përballur gjithashtu me pyetje në lidhje me aftësinë e tij për detyrë, duke pasur parasysh dënimin e tij muajin e kaluar në New York dhe përpjekjet e tij për të përmbysur zgjedhjet e vitit 2020 dhe mandatin e tij kaotik në detyrë, por pavarësisht nga një gënjeshtrash nga Trump gjatë debatit, fokusi në pasoja ishte drejt për drejt të presidenti aktual. Asnjëri nga kandidatët nuk është i popularizuar dhe sondazhet tregojnë se shumë amerikanë janë të pakënaqur me opsionet e tyre. Vendi është thellësisht i polarizuar dhe shumica e votuesve kanë shprehur shqetësim se dhuna politike mund të pasojë zgjedhjet. Një person ka vdekur pas shembjes së qatis në njën nga aeroportet më të ngarkuara të Indisë në New Delhi. Në aeroportin ndërkombëtar të Delhit është shembur pas një shiu të dendur duke vrarë një person dhe duke plagosur 8 të tjerë. Të gjitha fluturimet nga terminali janë pezulluar deri në një njoftim të dytë, kanë thënë autoritetet e aeroportit. Regulatori aviacionit të Indis ka këshilluar linjat aerore që të strehojnë pasager në fluturime alternative ose të ofrojnë atyre rimbursim. Aksidenti ka ndikuar në planet e udhëtimit të mira njerëzve pasi shumica e fluturimeve të brendshme nisën nga terminalin e. Kollapsi i bashkohet një liste në rritje të incidenteve që përfshin infrastrukturën gjatë vitit të kaluar, gjë që kanë nxitur pyetje nga ekspertët dhe politikanët e partive opozitare rreth rreziqeve të rregullimit të dobët dhe ritmit të shpejt me të cilin përfundojnë projektet në Indi. Shkuse ndëruar me këto pamje pa koment nga stacioni forësave hapsinore Cape Canaveral në Florida, ne po e përmbyllim edhe për sonte magazinin informative lajmet e fundit, në emër të ekipit realizues ju falenderojmë për vëmendje. Mirëmbrëmje.